Prokuroria ka nisur hetimet ndaj 26 vjeçares nga Gramshi Angela Shuli, e cila u ndalua nga policia dhe Prokuroria e Tiranës me akuzën e kryerjes së marrëdhënieve seksuale ose homoseksuale me të mitura. Vajza akuzohet se ka mashtruar 15 vjeçaren, e cila studionte në një shkollë 9 vjeçare në Vlorë, duke e detyruar nëpërmjet presionit psikologjik që të kryejë marrëdhënie seksuale në banesën e saj në rrugën e Elbasanit. Në dosjen e siguruar nga Ora News, renditen biseda erotike të kryera në aplikacionin WhatsApp, ku dallohen qëllimet e Angela Shulit për kryerjen e marrëdhënies seksuale me vajzën e mitur. Unë të dua ty, unë do të vras vete nëse ti nuk pranon të kalosh natën me mua. Ky është vetëm një nga mesazhet që kanë bërritur në telefonin e vajzës së mitur, e cila u ka treguar më pas policëve. Hetuesit kanë administruar edhe shumë mesazhe të tjera erotike, që vajza i dërgonte të miturës 15 vjeçare me inicialet KM. Rëfimi i të dëmtuarës është marrë në pranitë të nënës së saj dhe psikologes së shkollës, ku e dëmtuara ka treguar dhe mënyrën se si ishte njohur me vajzën nga Gramshi, Angela Shuli. Rreth muajit shtator, jam bërë pjesë e një grupi në rrjetin social WhatsApp, ku më ka ftuar një shok i imi. Kam qenë një ditë në këtë grup dhe më pas kam dal, pasi kishte persona të panjohur. Pasi dola nga grupi, kam marrë disa mesazhe private në aplikacion me një vajzë që ishte pjesë e grupit dhe quhej Angela Shuli, ka thënë Minorenia. Pas shumë bisedave në telefon, vajza 15 vjeçare ka pranuar të takoj Angelën në muajin nëntor në një kafe në Tiranë. Takimet kanë vijuar dhe dy herë të tjera, ku siç tregon vajza e mitur në polici, në takimin e tretë Angela ka tentuar ta puth në buzë, pavarësisht refuzimit nga e mitura. Pas kësaj ngjarje ka refuzuar ta takojë Angela Shulin, por sërish komunikimi në telefon mes dy vajzave ka vijuar pa ndërprerje. Gjatë kësaj periudhe Angela më shkruante në telefon se nëse unë do ta lija apo do të vijoja ta refuzoja për ta takuar, ajo do të vriste veten, ka treguar e mitura. Ajo ka treguar se në këtë mënyrë dhe duke i ardhur keq për të, e mitura ka pranuar ta takojë Angela Shulin në banesën e saj, ku në ndrysnin psikologjike se do të vetë vritej, e ka detyruar të miturën të kryente marrëdhënie seksuale me të. Pas kësaj ngjarje 15 vjeçaria thotë se nuk ka shkuar në shkollë si pasojë e tronditjes psikologjike që ka pasur.